Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë historinë e shërimit të një vajze të sëmur pas lutjeve këmbgulse të nënës së saj. Kjo grua ishte pagane dhe nuk i përkiste popullit të Izraelit. Për këtë arsye, ajo shihej me përçmim nga izraelitët. Çdo i huaj që nuk i përkiste popullit të Izraelit paragjykohej nga këta të fundit. Por kjo grua, duke hedhur tej çdo përçmim dhe paragjykim, i lutet Zotit Krisht që të shëronte vajzën e saj, e cila vuante shumë. Pas një dialogu shumë domethënës, Zoti Krisht shëroi vajzën e saj dhe njëkohësisht vuri në dukje besimin e madh që kishte kjo grua. Me të vërtetë që besimi i kësaj gruaje ishte shumë i madh. Plot 3 herë ajo adhuroi Zotin dhe ju lut për të birë. Për asnjë moment nuk u tërhoq nga kërkesa e saj, por me këmbgulje shumë të madhe arriti atë që dëshironte. Zoti Krisht, kur pa besimin e saj të falëkundur, i tha: "O grua, besa jote është e madhe, tu bëft si do." Dhe bia u shërua që në atë qast. Gjdo njëri që thotë se është besimtar duhet të tregoj edhe me vepra dashurie për të mirën e ti, të familjes dhe vendit ku jeton. Të krishterët ortodoks në meshën e sotme morën mesajën e rëndësishëm se besimi vendosur dhe veprat e mira e afrojnë njëriun me Perëndin